Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të Shënjës së Dashit. Do bëjmë një mesazh për ju nga letrat Osho quhen dhe mesazhi juaj është durim, pjekuri, besim në ciklet natyrore të jetës. Por çfarë thot më shumë? Kjo letër të kujton se gjërat e vlefshme kërkojnë kohë për të zhvilluar. Ashtu si një fëmijë në barkun e nënës, projektet, ëndrat ose transformimet e mbrëmshme nuk mund të detyrohen. Ato kanë ritmin e vet natyror dhe duhet të respektohen. Je në një fazë pritje të dashur, deshër, ku duhet të mbash besimin se gjithçka do zhvillohet siç duhet. Po rritet diçka e re brenda teje, qoftë një ide, një ndjenjë apo një fazë e re e jetës. Duhet të lësh kontrollin dhe të besosh në kohën e dur pa e shtyr rrjedhën. Në thelb pasqyron dritën e qetësisë së brendshme që vjen kur je në paqe me kohën dhe ritmin e jetës. Të fton të jesh i durueshëm dhe të butë me veten dhe me gjithçka që po merr formë në jetën tënde. Të dashur, deshër.